Përgjysmohen të gjitha gjobat që tatimet vendosin ndaj biznesit. Në vitin 2015 do të hyjnë në fuqi ndryshimet që Ministria e Financave i ka bërë ligjit për procedurat tatimore, ku shkurtohen dhe afatet e marrjes në shqyrtim të ankesave që kanë sipërmarrësit për administratën. Kemi ulur nivelin e gjobës, por hera e dytë, natyrshëm që është me konfiskim malli, dhe hera e tretë, pastaj është me ndjekje penale. Pra, kemi forcuar fundin. Kryetari i Komisionit të Ekonomisë është ankuar në emër të bizneseve për kostot e larta të kasave fiskale. Sipas i vlera e një kase është 500 dollar, ndërsa kostot për mirëmbajtjen e saj shkojnë deri në 200 dollar në vit. Por përkthehet në fitime shumë të mëdha, për shkak të këtij niveli, çmimi dhe tarifash ka kompanitë e kasave fiskale. Dhe natyrisht edhe bar, qoftë për biznesin e vogël, mes madh në shumë rrugë. Tregu, nëse gjykohet nga kompanitë tjera, është i hapur dhe Ministria e Financave, Drejtoria e Përgjithshme dhe Tatimeve, ne jemi të gatshëm që të tjera kompanitë vinë që ofrojnë çmime më të ulta, kosto mirëmbajtje apo kosto të tjera më të ulta. Një kërkesë është bërë edhe nga deputeti Ervin Bushati. Ai tha që subjektet të cilat tregtojnë materiale ndërtimi të lejohen të shesin me shumicë dhe pakicë në të njëjtat ambiente. Ndihmon sidomos industrinë e ndërtimit apo industritë të tjera për motore të zhvillimit, kanë sjell dhe një rast që aplikohet edhe në Itali. Ne nuk gjykuam që në këtë stat ku jemi ne mund ta bëjmë këtë punë. Pavarësisht kërkesave, sërish sipërmarrësit do të parapaguajnë gjobën tatimore në formën e një shume e cila ngrihet në bankë si garanci. Parat paguhen dhe rrinë të bllokuara, edhe nëse në fund gjykata të nxjerrë të pafajshëm.